Një përshëndetje për të gjithë. Sot, Miku dhe Shukrion Tiku bën hapjen e lokalit. Ju urojmë gjithë nga zemra, takzoj i paft hajrin theminani nga Losani. Sa më shumë kujt, sa më shumë lek. Dhe mbi të gjitha, sa më shumë miq. Gjithmonë lokalin të keni plot. Faleminderit. Unë do ngrej dalli për të gjithë ju. Edhe për zotin e lokal të gëzoni i pafshi hajrin. Gëzuar, gjithmonë, gjithmonë gëzim me pafshi. Gjithmonë. Edhe me gjithë tiku ne kemi këshu si nga jugua ne në këtë vidën. Unë do ngrej këtë shu vënqe, si i dojnë të mamë për të ditë. Filluam sa se të sërëni Oh,
Taburonii mei și nervi și un pagaș, un punct de șumbici.